Ka krye, po s'ka... Po s'ka tron, s'kesh tron, të kesh bësh, mre. Shqiptari. Jo, pse shqiptari, Allahit marru. Kush ka me ka veç gruja? Gruja, po gruja. Përshëndetje, respekt dhe marësi. O ju jeni? Fatmiri. Po Fatmir, a ka njeri që s'njeh, po veç dhe veta. Urojmë që fati mirë, shëndeti dhe gjithçka mirë t'i përcjell tonë. Edhe Vedimja bashkë me ta. Po. Fatmir, pyetja jeme sodit është kjo. Ka krye, po s'ka tru. Ka sy, po nuk sheh. Ka krye. Do hecin, po do s'hecin. Vallahi. Menoje mirë, Fatmir. Ka krye, po s'ka... Po s'ka tru, s'kesh tru, të kesh bësh, mre. Shqiptari. Jo, pse shqiptari, Allahit marru. Qysh me shqiptari, kena shqiptar që ne kanë zdrit ftyrën këtë botën, po, po, që shqiptari pa tru. Më falë, më falë, më falë. A je shqiptar ti? Po, unë jam shqiptar, jo. E qysh, a ki tru ti? E qysh apo të ka të zejë? Ilirët ishin konë ata që na kanë zdrit. Ba e, edhe ata ishin kanë shqiptar. Ata ishin kanë ilir, edhe këtë botën e kanë shndrit. Edhe Nikola Tesla ilir u kona pse që këtë dritën e kipit E vërtet, e vërtet, edhe Zoti e kofshim falti që na i ka dhënë mundësinë sot m'u zgju. Ngam. Unë po shfrytëzoj rastin t'i përshëndes se sot jam me Ramazan. Edhe na jena me Ramazan, po pyetja jonë është kjo. Gjithë dhe besimtarët musliman i uroj. Oh, shkoi Ramazani gati, në fund Ramazanit ja ban urime. Edhe urojmë edhe tjerëve vetëdijësim, ndërgjegjësim, motivim, frymëzim të keqen të harrojnë mes veti, sa ma shpejt koalicioni të bëhet, ma të mirë ta Edhe mos të baftë mirë, o baftë ngam. Pyetja është kjo, mos ma devijo pyetjen. A diçka, edhe ne u bora politikan, se por s'po muna m'ia qëllu. Okej. Po. Krye ka, po tru s'ka. Ha? Sy ka, po nuk sheh. Gojë ka, po nuk flet. E shkreta. E myt është e vetë. O vallahi, i ka me vetlla, me qerpik, e me sy. Bile buzët i ka të kuqe. Ha? Mush me po, dit. Për këto je ma i fortë se unë. Meno edhe mirë, edhe një herë këtë trunin tënd të bukur dhe të njomë, edhe të privilegjuar që e ki, menoje mirë, mos sharra. Jo, me sharru, s'po sharroj, s'po du me sharru. Veç i ngojë, banalitet nuk ka. Jo, jo, diçka po thom. Për mu bo mirë, duhet secili me pranu ato që s'e din. E vërtet. Edhe me pranu që ato që e din. A e di ti qët pyetje? Jo. A do më të kallzu se dhe kush është kjo pyetje? Po. Kukla. A kukla. Kanë zemër je. O vallaj, unë e kur neshe që ashtu të dha po pyetjen më dak si kukla. Kanë zemër kanë. A të kaloni mirë. O vallaj, e bona edhe këta kukëll, po kukla, ba bi hava. Qysh je? A i mirë, si Ju jeni? Qëndrim Krasniqi. Qëndrim, i kajt je? I komunës Lipjanit. Qëndrim, ngoje mirë pyetjen, është pyetja shumë funny. Banalitet nuk ka, ofenduse nuk ka, veç ngoje mirë. Ka krye, po s'ka tru. Ka sy, po nuk sheh. Ka gojë, po nuk fol. Bile buzët e kuqe i ka. Ha, kush a? Kush ka me ka veç gruja? Gruja, po gruja. Gruja pa tru. Po normal. Ja e mas me pas gruja tru, ajo bjen bunar. Pasaj, pasaj. Ja, nga, sa, edhe ajo i ka flokët e shkurta, ajo po të po gata. Po gruja të me të shkurta. E, jo, ajo s'ka tru hiç, s'ka as men. Hiç, m'ja çel kryet e ka thatë. Kush a? Men, ajo s'fol, gruja tanë natën të veshi, të belbëzën, e, nona qështo, e vjerra qështo, bijat e tua, motrat e tua, ta lodh trunin. A është e vërtet? E vërtet. A, kur të çohet mëngjes, pse je vanu, ku ke shku, a i shkreti burri tu punu tanë ditën, automekanik ose në Baustelle, a gruja tanë ditën, ja ha mend, pse s'm ke thirrë, Ku je kon, pse je vanu, pse ke bo qështu, gjynah i Zotit. Kesh e drejtat e barabarta. Po që Menu edhe një herë pyetjen. Valla bac. Trun ka, krye ka po trun s'ka. Sy ka po nuk sheh. Ja shti gishtin n'sy nuk bërtet. Se s'ka gojë. Valla bac nuk e di veç me drejt. Ku na mundesh m'ja shti gishtin n'sy mos me bërtit? Gruës, qysh moj, vallahi, s'ja paske shti gruës, syn gishtin sy se vallahi vërtet, n'guxosh me prek, policia vin të marrin, menoje mirë, menoje edhe njëherë. Unë e di që ti e di. Po e s'pe di be bac, po të ka dhe s'e di. E di kush a? Krye ka, trun s'ka. Goj ka, po nuk flet, nuk ha kurgja. Se barkin e ka. Jo, thinjëza me krye qysh? Po kryet e njeriut. Ajo ka vesh, po nuk nin. Ka goj, po nuk fol e shkreta buzët e kuqe i ka. Menoje mirë. Valla bac po menojam, po nësë po s'pe di. Meno edhe një herë, ti e ki në shpi. Ha? Po nuk e di be bac. Okej, e di kush a? Kuklla be. Në vend e ki. E vërtet, po ti shka thëshe gruja. Po, a ka herë më shel vesh s'nin? Jo s'nin, ka një herë ajo s'nin kur. Ta o zemër, t'rujt zoti, ja. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellim veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë.